الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لله الفاتحة. Vazhdim të patë fillimisht e bajmë njët me falë namazin e kësaj gjenazje dhe themi e'udhu billahi minë shëjtanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Vendosa me falë namazin e kësaj gjenazje, namazin për Allahun Gjellëshanuhu, salavat bi pejgamberit alaihi salam, duat bi këtë dikon, njetin për mashkull burr, u ktheva prej kibles ju i disa imamit. Gjëmat linë dërumë, tani do të fillojna me ceremoninë, po fillimisht dojna me adhon drejturit shkollës, fjallën për një fjallë rasti, për të ndjerin, ju lusë që të moni që të si mundësisht, edhe pasi që të përfundon drejturit, do të fillojnë një me lezim Koranit dhe me doa zbashku me juve. Ju kisha lut mundësisht afronë një një me tjetërin, sa ma shumë ofër, mësë rrini shumë largë, sepse nuk javlin me konë largë. Se jena arme në deru këtë familje, dujnë me konë ofër kësoj familje dhe me konë ofër me doa dhe me qdo gjonë, sepse nuk javlin atje me shku pa nevoj mu largë. Afronë sa kemi mundësi, që nuk e pengon një një tjetërin afrono, se bashkimi e dënë edhe zotë e gjelë në shano. Kër jenë atë bashkum, jemi të knoqen me një tjetër, po jemi të knoqen edhe Allahet. E për ju këshillaj që mund zish musë rëni shumë larga tje, po afrono, e do të fillojnë në shala. Të ndëruar pjesë mars të këti varimi. Jemi mbledhur këtu për t'i dhënë lamtëmirën e fundit ish mësuesit, pedagogut dhe sportistit të njohur të shkollës fillore Ndërmjeta në Rakosh, zotri Ibish Hasanaj. Ibish Hasanaj u lind me 23.1946 në Belicë. Shkollën fillore përfundoi në Rakosh, me pastaj vazhdoi shkollën pedagogjike normale në Pej, ku pas përfundimit të normales vazhdoi fakultetin e edukatës fizike në Prishtinë. Mësuesi Ibish fillet e para rrëdh viteve 1962-63 filloj në shkollën normale në PES si gjenerat e par, ajo klasë ki ishte vetëm 7 nxënës, ndërta ishte edhe mësuesi Ibish. Kune atë gjenerat e artë ki ishte shok klasë edhe ish presidentin historik doktor Ibrahim Rugova dhe shkrimtarin publicistin e njohër zotë e Rustem Rugova. Puna në edukimin dhe brezën ndër vite e filloj në shëfëm e undre mjeda në Rakosh, për herë të parë merë ditarën e duar në vitin 1966 me detyrë të punës me simëhenë si edukatës fizike, ku dhe shquhej si sportist i daluar në nivel komunal dhe vendor. Rrëth 45 vite shpëndau rejze drite pëllot, një jetë që ja kushtoj arsimit dhe edukimit të brezave, shquhej për shpejtësi, vigilencë dhe saktësi në fushën sportive, por dalohej si pedagog i shquar, i afërt me nxënësit, bosjeshi ati i shëndrës të nxënësit që ata të ndihen të lirë para një mësimansi model si që është mësuesi Ibish. Puna dhe veprat e ti do të jetësohen për jetë dhe matë, i gjallë në vepra dhe ku do për rrëth në esh si në familje, në shkollë dhe ashto në shëqëri. Lutemi që shpirti juaj të shëndrit në gjenet, i letë të qoftë dhe i dardanis andike që aqë shumë e deshte me susuin Ibish Hasanaj. Duke dashtë me ju falenderu fort, se cilin për josh që përna shëndroni ofër, këtë ditë të rëndë për ne, me lioni me ju thonë vesh pak fjallë. Thonë që mësusi është prindi dytë, e unë sëtë
bashkë me krejt ju, po i dhalam të mire njove gjyshet, po dhe mësusit e më të parë, ati që më kapi dorën e më përcjeli për në klasën e parë. Të shoni a kapa dorën në frymin e ti të fundit, e përcjela për në rukëtimin e ti në parojës. Atje ku njerëzit e mirët e dashur si ajo kanë vendin. Por kësha tesh me gjithë fjallë ma të mre kuptim kluta, me të regu për madhështin e gjyshit, kujdesin e dashnin që ka të regu për së cilin prej njërsh, u fështirën këto momente. Zatën së cilin për ju shreni këtu, të tjerë që patën fatin të njohin e të punonin me të, i din mirë virtytet e ti. Sët, po e falenderoj që pos gjysh, ka ditë kur me qenë ofër njëve, mbesës e nipave të ti. Edhe së shok, me i kajt halët bashkë më njëve, e më në këshëllu për më zgjedhë rrugën e drejt gjithmonë. Po e falenderoj për të qenit u dhërëfys për njëve, duke në mbështet gjithmonë në rrugën drejt shkollimit e arritjeve profesionale. Për respektin që ka ditë me dhonë për çdo këndë, pavarësisht a fëmi i rritu në plak, për energjin pozitive që reflektën të saherë bisedoje me te. Për fund, po e falenderoj që ka qenë gjithmonë shembull që unë kam ndjekë prej që e vogël, shembulli të qenit njëri i ditën, për para se gjithash me zemër të modën. Për qafimin të në bëgjësh, kam ndjenë erën që frynë, e pësqeshën sa herë që djeli linë. Dhe në takimin të në të arshëm në botën e mëtejme, besime tua e kujtimi për ty, dhe të jenë drita që dhe të me ndryqoj rrugën këtë botë. Allahut të madhrishëm i cili në librin e tij të shejt ka thënë çdo shpirt do ta shijojë vdekjen e pastaj tek ne keni për të kthyer bekimi dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi Muhamedin alayhi salam në lidhje me të cilën është zbritur ajeti i Kur'anit vërtet ti je i vdekshëm por edhe ata do të vdesin bekimet dhe shpëtimi i Zotit qoftë edhe mbi familjen dhe shokët e tij që kur ndot do një vdekje thoshin ne jemi te Zoti dhe tek ai do të kthehemi. O Zoti ynë, sevapin e kësaj që kënduam nga Kur'ani madhrishëm, dërgoja shpirtit e pejgamberit tonë Muhammedit a.s. dhe shpirtrat e familjit dhe mbar shokët e ti, dhe shpirtrat besimtarve dhe besimtareve, të gjallëve të vdekurve, e posa që li shpirtit të ndjerit të këti varin e këtë vend. O Zot, bere varin e ti një kosh prej koshteve të gjennetit dhe mos e bën atë gropër i gropa o gjehnemit. O Zot, përforcoj e këtë ndjer në jetën e përhershme, ashtu si që përforcove në këtë jetë dhe bere për e atyre për të cilet nuk dhe të këtë frikë dhe asë dëshprim. O Zot, yn bere shpirtin e ti të gëzuar, me katët e falura, veprat e mirat e pranuara, jepja librin e vetë në dorën e djatë, letësoja logarin dhe furnizoja me begatit e gjennetit. Gjëmëtli dëru në mën familjes logiqin në ju falenderojna, lusëm Allahun që t'ju shpërblej me të mirat e tinat pak kufishme që ka, Allah inshallah ju shpërblejnë për mundin që kini bo me ardhë, ju lajmërojmë se familjat po me t'organizume nuk dhëtë ketë.